I nderuar Harmini Ribari, tërhiquni, Guxojt Harmini Ribari, mos u frigoni, Ich werde auch zu euch fragen, meine Publikum, darf der mir nicht Gras essen? Sagt ihr, sagt bestimmt nein. Aber ich sag ja. Incizimin në formatin e gjerë 19:6 apo pronari Femiri Sadiku është hera dy që incizoj të ai, pa është nuk është të kuptojmë rahatin se si janë të rahatshme dhe me mu. Nuk kanë besti pse i fotografoj apo incizoj. Edhe kjo mund të kuptohet se ato janë rritur dhe kultivuar në një racë e tij që janë rritur në paqë. Shifët ketle qeta, të pa nuk kanë bezdi prej meje. E besoni këta? Mire ka lirinë e vetë, askush s'e pengon. Ma shumë i egër jam i juve, që më agresoni, më bëni dhe më të egër. Kur dhe bënim, kur më bëni më të egër, bëna më i trend, që s'mund të ndalem. Ju mendoni që më frikoni, po jo, kujtojmë këtë ushqimin apo krumët, nuk di që thëmë, si e ka pregatitur pronari Sadiku në mënyrë profesionale, një pastërti e lartë. Çka më të them më shumë? Më kuptoni? Kultura e mollës se ishte në këtë vit me rendimente shumë të vogla minimale, nga që bora ishte përsëritur në pranverë dhe kishte sjellë shumë dame. Molla që kanë mbetur disa molla natyrale, që janë kryekëput për shpezë, që shifet se ka pas sivjet shumë dame dhe nuk kanë sjellë rendimente. Do të shtrohet pyetja, mund të vijë dhe një mollë këto? A do të vazhdoj vjedhja e Minirit? Ndoshta do të vjedha prap dhe shtrohet pyetja kur do të mbushet Miniri mend. Miniri dhe të vërtetën e tij do ta pranoj vetëm para gjyqit. Kur të ballafaqohet me gjyqin, pse vjedh molla? Molla në Ballkan nuk është delikt. As delikt i lehtë apo i rëndë, domethënë as delikt që në perëndim njihet si delikt i vjedhjes gojore. Po mendoj ta vjedhë qëtë mollë. Mollë guxoj ta vjedhi, po si e shimi, janë dy molla. Njëra është zemërgjerësia edhe për zogjët mendojmë. Pra falë zogjve nuk do ta vjedhi këtë mollë sot. Pak ma larg si shihet një gurthys. Një gurthys që ka herë ka marrë reflektimet e mia. Ndoshta tash jam i harruar, po atë e kujtoj shumë mirë. Ishte nga minimet që ishe bërë studimet, ishte zbuluar një shpellë. Si që quaj shpesh shpella e Gjancit. Janë dokumentet që kanë nua. Ishin dokumentet që raportonin edhe mediat tona shtetërore, si RTK. Raportimin e mediat tona shtetërore që ishin atëherë, RTK janë mbetën të heshtura. Dhe unë në punën amatorese të asaj kohe që nuk isha provë në gazetari dhe nuk isha në mbrojtje kain, raportimi im ishte short. Raportimi im i mbeti short, nuk u studiua çështja shkencore apo gjeologjike, sa korridore mund të jetë atë. Ja, kjo është mëzati. Edhe mëzati nuk është i egër me mu, se kuptoj mëzati ku ta shef rrezikun ai musulman. Mëzati nuk e shef familjen e vet të rrezikuar, dhe është krejt i qetë. Asaj mini që të ketë ndryshime në këtë vit, ai ka ndryshime, vazhdon rrugëtimin e tij me një bicikletë. Bicikleta diçka që nuk është e mshefur e tij. Ai që hec shpesh me bicikletë, ta më dronin e tij, ai do ta lë mundësinë që droni i tij ta përcjell minin me bicikletë në vendet e pikave më strategjike. Kjo më kujton shumë të ri dhe frymëzimet që kanë për një të ardhme të re, që kanë pas shumë kontakte dhe biseda. Nga biseda dhe kishte bindje dhe që tregonte diçka që e pyesin Baci Miner. Një është e qartë që di që Baci Miner e përcjellin të rregullt në YouTube edhe në pas që në YouTube e Baci Miner e përcjellin në platformat e tij, që i kam tri platforma, edhe platforma e Facebookit me Instagram është e katra. Pyetje e pyes publikun tim, publik. Das ist Gas, oder? Hm? Ich habe mehr Gras. Kann ich noch mehr essen? Hm? Nuk i pëlqen bari që ha. Si quhet ky bari? Më tregoni. Hmm? Auch genau so. Ah, ich bin friedlich hier. Ist halt so. Danke. Një livadh i paqes dhe miniri mërtipet me veti i një si kafshë. I publiki jem disa prej juve që thoni miniri është lopë. Ja, jam e lopë. Po mos hajdi me mu se nuk ju lë këtu të vini me lopë. Se di dhe lopë e për një qësinë. Afrimi dhe kalak, shifët një dashuri një qësi. Ja, shiqone dashurinë. Shiqone dashurinë dhe krahasone me ne. Ja, ku është paqja, ku dashuria. Dashuria nuk mund të jetë e egër. Dhe ja, edhe unë si jam prezent, ata nuk frigohen, janë të lirë. Atë Miniri e pengon, që mërtipet, si mërtipet Miniri me zhurmën e tij. Do me thonë me zhurmën e tij, e kuptoj edhe mendimin e juve, që thoni Miniri nuk është kulturor, nuk është Miniri. Vazhdoni. E di se thoni Miniri nuk është rritë, dhe shpesh për postime atë them, i vogël jam ku nuk u rrita. Ja, hier bin der kleine ich, ich schmatze hier. Ja, darf man so schmatzen an einem öffentlichen Restaurant? Ich sag darüber nicht. Aber ich hab dir, ich hab jetzt, ich darf hier schmatzen. Ja, darf ich das? Okay. Ich bin ein Mensch, ja. Rinia rritet me dashuri dhe rinia nuk rritet me politikë. Shpesh kanë qenë këshillat e mika të rive dhe kanë thonë bas me jo, të rit nuk e kanë vendin me politikë. Të rit e kanë vendin me lojna, me natyrë, me gjithçka. Mm? Ju që ndoshta infektor fëmija me politikë, nuk është e mirë. Sikur, kjo që del, ju mund të hani më të shumë, ja, edhe bagla. Ndete kaloni mirë, nuk ju prem në fani për mirëkuptimin që pat me mua. Tani Mini do të shkoj ta marr bicikletën, një karrierë e Minit me bicikletë. Ta shohim se si të shkon karriera e tij. Ditë e mirë, ju përshëndes. Këtu janë më lojt. E kemi me 10. Jo 10, po pa 10 as 11, as 12. Po sa kemi sot, e kemi 16. Minin e pret në, në, në ditën e nesme, një ditë e gëzueshme. Mini do të jetë në Tiranë. Kaloni bukur, ju përshëndes. Nga më lojt, komuna e Shtërpcës. A pe kuptoni, ditë mirë.